Nga Varshava, kthehemi në Prishtinën tonë, në studion e RTK-s, së drejtë për drejtë, sot të zhvillojmë një bisedë tani që ka të bëjë me turizmin, sepse jo vetëm këto vende të cilat po i sjellim kohë pas kohë në programin tonë, që janë ide se ku mundemi me i shfrytëzu liberalizimin e vizave pas 1 januarit, por edhe Kosova është padyshim një vend që ka shumë turizëm. Dhe pikërisht projektet që kanë të bëjnë me turizmin kohë pas kohë dhe ne i kemi në emisionin tonë, dhe sot do të flasim pikërisht për këto projekte, por gjithashtu do të fokusohemi edhe tek ekoprojekte. Projektet apo ekoturizmit të cilat do të bësoj se do të gjojnë edhe interesimin e juaj. Me mua, me neve në studio, është drejtori për ekonomi e turizm në komunën e Pejës, zoti Nasret Hajrizi. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se ardhe, drejtor. Mirë se gjeta. Dhe gjithashtu, drejtori në Prishtinë Area, Ahmet Jetullau. Përshëndetje, Ahmet, faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit. Faleminderit shumë, e tha me Diana, me shkas që pavarësisht që na tash prej ajnarit, shqyrë që po bën këto viza e mund të othojmë, po gjithmonë Kosova është një atrakcion kështu i arzakonshëm. Kisha pas dëshirë të filloj me ju e zëtëri Hajrizi, jeni drejtor për ekonomi dhe turizm, si që përmendëm në komunën e Pejës. Peja është një prej vendeve më të bukura që ka Kosova pa tjetër. Në atërgëni si është gjendja fillimisht në komunën e juaj, më pastaj do dalim edhe të kjo. Mjë më rama, mjë sujgjeta. O shumë e vërtet që Peja është një ndër destinacionet kryesore të Republikës e Kosovës për turizm, sidomos për turizmin malor dhe turizmin që the ekoturizmin. Kështu që gjatë gjithë kohës, çdo stinë e vitit është një destinacion, një stinë e përshtatshme për destinacionin Pejë. Kapacitetet e Pejës janë një ndër kapacitetet më të fuqishme në Republikën e Kosovës për zhvillimin e turizmit, tur përfshi edhe turizmin malor, turizmin dimror që ka të Pejë. Atje kemi edhe një pistë skive, po që në të ardhmen mendojmë që të zgjerojmë kapacitetet e saj, edhe kemi një investim të fuqishëm nga, sidomos nga privatet që janë të bo në atë drejtim për zhvillimin e turizmit në komunën e Pejës. Meti, një prej projekteve të shumë të në cilat ju jeni përfshirë gjatë gjithë kohës, është edhe një projekt që ka të bëj për turizmen. Është një projekt afatgjatë që ka njësor para disa kohës, dhe të të vazhdoj edhe për një vete gjysëm apo jo. Në trego pak më shumë rrëth qëllimit të këti projekte. Projekti Turizmi për të ardhmen është projekt që është zgjedhë nga programi i bashkëmin ndërkëvitar Kosovë-Malizi, financuar nga bashkimin Europian, në garen e aplikimeve, dhe me qenë se ne kemi aplikuar para 2 viteve, si vjetë është në shkuar kontrata, dhe kemi filluar implementimin në qërëshorë këti viti, projekt 2 veqarë, dhe mbulon rajonën e Pejës dhe rajonën e Kolashinit. Pra, është ndërlidhje e 2 rajoneve ndërkëvitare Pejë-Kolashin. E kemi zgjedh Pejë-Kolashin, sëpse janë ashtë komplementare njëra me tjetërën dhe po ashtu garojnë bashkarisht në fushën e turizmit. Projekti ynë Turizmi për të ardhmen është i fokusuar në 3-4 shtylla. E para ka të bëj me gritjen e kapaciteteve për menaxhim të qëndrueshëm të turizmit që po synojmë Pejën edhe Kolashinin bashkarisht të ngrisim në nivel të atrakcioneve ndërkombëtare ose evropiane në fushën e turizmit. E dyta është certifikimi me Ecolabels, janë standardet më të larta evropiane për turizm akomodim dhe do të certifikohen fillimisht 10 njësi akomoduse nga Pejë dhe 10 nga Kolashini për të promovuar standardet ndërkombëtare për herë të parë në rajonin tonë. Pra po prinë këtë rast Kosova edhe Pejë bashkë e Kolashini nga Malizi me certifikim ndërkombëtar Ecolabels që është me i fuqishme ndërkomtarisht. E treta është pasaj promovimi në trendet edhe në rritet ndërkomtare evropiane të turizmit. Kemi fillu me Greqin edhe me Slovenin, do të vazhdojmë tutje, mirë po si atrakcion ndërkufitar Pejë-Kolashin. Kjo është e veçanta e projekti tonë edhe posunojmë që pasaj të shtrimi dhe të zërohemi edhe në rajonet tjera. Rritor, sa është të nëndësishme këj bashkëpunim me Kolashinin këtë rast? Përmendët që përpësë dhe vendeve shumë të mira, gjithmonë këto vende duhet me u bua dhe ma atraktive, besej, që me i tërheq edhe turistën, nuk po mjaftën, kështu vetëm tjetë bugur, po të kjetë logistikën për cilëse, që i bënë më tërheqëse se cilin vend që turistët të shërojnë shkojnë.
Sa i përket komunës e 5, një ndër angazhimet kryesore të komunës e 5 është edhe promovimi i turizmit që ka PEA. Sa i përket projekteve që kemi në komunën e 5, kemi mjaft projekte ndërkomunale apo ndërkufitare që kemi me komunën që e the edhe me tash e kemi me komunën e Kollashinit. E sa i përket kësaj çështje se certifikimi për ekolabel është shumë rëndësishme për biznesin apo për turizmin e PEI, ku kanë mu certifiku hotelet dhe bujtinet, edhe që të shohim të pastaj se çështë po rrjedhin proceset. Kisha dash pikërisht këtu te kriteret e për të certifikuar, për të qenë ndoshta edhe në hap me vendet më të zhvilluara. Çfarë janë ato kryesore të cilat duhet me i marr parasysh vendi? Pyetje shumë e mirë me Diana, faleminderes. E veçanta e Ecolabels është që fokusohet në 5 kritere esenciale. Ata që dëshojnë me apliku. E para është kriteri infrastrukturor. Sa infrastruktura e hotelit, restoranit, ose njësisë akomoduese e biznesit, i përson kushtet si pas kriterive të Ecolabels. E dyta është natyra. Në natyrë përfshihet rrethina, ambienti, energjia eficiente, uj, mbeturinat, menaxhimi e kursimeve në energjinë në uj dhe menaxhimi mbeturinave. E treta është profesionalizmi në menaxhment. Sa stafi i atij biznesi është i trajnuar, i aftësuar, i edukuar, i certifikuar për menaxhim qëndrueshëm të turizmit. E katërta që është shumë e veçantë është ndërlidhja me trashëgiminë kulturore, me muzeun, me artefaktet, me zejtarinë. Përreth, edhe e pesta është furnizimit lokale. Ai restoran, hotel, një stjekë moduse, ka furnizohet për nevojët e tyre, me ushqime, me perime, e tjera, tjera. Bio, dhe më thonë, a i merë konzervume nga Brazilia, po apo? Një kriter, pra ka shumë detaja, po jo, për me markët certifike. Gjitha janë me masa dveçanta që vlerësohen nga auditor nërkomtarë. Duhet të thajmë edhe një element, me rëndësi, me Diana që Kosova, nuk është pjesë, nuk është andarsu në European Ecolabels, pra në programin Europian për certifikim Ecolabels. Nuk është antare ende. Edhe, dhe më thonë, bizneset auditore, nga Kosova, njëjtë edhe nga Balizi, ende, nuk mujnë me certifiku hotelit, ose restoranet, ose njësit e akomoduse me Ecolabels. Për atë, dhe më thonë, ne do të shpallim për 2-3 avdit, thire ndërkomtare, për biznese audituse, certifikume, që janë të akreditume nga vendet europiane që janë pjesë e Ecolabels, sepse vetëm ato mundën me lëshu certifikat që nifet ndërkomtarisht me Ecolabels. Dhe kjo është për neve kosta shumë e shtrejnë. Mirë për ato hotele ose biznese që dhe të certifikohen, është një avantaj shumë i mirë, sepse ajë certifikat është sigur se hotelet ose njësit e këmduse në Holandë, në Zvicër, në Austrië, etj. Dhe themi si ato review-t apo përshkrimet e komenteve të ndryshme të klientëve që gjithse cili i shikojmë për para se të bëjmë një rezervim, kështu do tjetë? Tash, që është më trendi është që qoftë një tour operator ose një agjensi turizmi ose marketingu, para se të bëj një paket ose ofert për klient tyre, shikojnë filan hoteli, restorane, resorti, a është certifikuar dhe me qëfar certifikatash. Primare ndërto është Ecolabels. Dhe ne kemi rastën për shambull në Maldzi, për mes një projekt të BES, janë certifikuar 6 resorte. Dhe mëna një viti pas certifikimit, rritja e tyre është 29-30%. Atë shumë ka pas, dhe më thonë, frekuencë e rëkes të turistëve në ato njësi ku veç janë certifikuar me Ecolabels. Kjo do të ndodhë së shpeti edhe në PEA dhe në Kollashinë, dhe jemi shumë të lumtur për këtë avantaj që po e përfiton PEA. Si po janë komendet e këtyre bizneseve, përmende benefitin këtyre bizneseve në rast që fëse vetëm antarësohen, dhe sa përshë qëfte letë të spjegohet, pasi që në fundë të fundit është për të mirën në tyre, po këtu besi që është një të mirë shumë dimenzionali, qëftë shteti, qëftë vetë koncepti i ekos, si që e qytet edhe ju. Mendoni që edhe bizneset po e kuptojnë të mamë qëllimin, edhe po janë shumë të interesuar atë të zhvillohen në këtë drejtë. E vërtet shumë, ne
para 12 dite kemi bërë një holumtim me 136 biznese turizmit në Peje dhe në Kollashen, ku pyetjet kanë qenë të ndërlidhura me kriteret që kanë bënë me Ecolabels. Edhe ne kemi marrë një pasqyrë shumë qartë për praitin e tyre, gëdashmirit e tyre dhe interesin po ashtu për të certifikuar. Për më shumë, ne nga javë e kaluar kemi filluar me trenimet në 3 module në menaxhim qëndrueshëm të turizmit, është mbajtja javën e kaluar. Në këtë javë po mbahet tashmë trenimi për turizmin, ekoturizmin dhe trashëgimin, që po vazhdon për 5 ditë, dhe një javë tjetër do të mbajmë po ashtu modulin e tretë që ka të bëjë me standardet, certifikimet dhe Ecolabels. Po ashtu në Pej. Dhe nga javë tjetër fillojmë në Kollashen. Përmes një trenimeve ne kemi ftu hotelet, njësit akomoduese të interesuarit që të trajnohen, të aftësohen dhe të përgatiten për Ecolabels. Dhe pastaj, mas dy javë ne shpallëm thirrjen për aplikim për grante, që projekti ynë e financon që ata paraprakisht jenë shumë të gatshëm për të certifikuar. E para, auditorët do të verifikojnë, inspektojnë, sa ata i kanë kryer investimet e nevojshme para se të certifikohen. Dhe do të kenë një afat 3 mujor, 4 mujor, që të plotësojnë të gjitha kriteret para se të certifikohet, pra certifikata është ndërkombëtare. Kjo është e veçanta e projektit. Dritar, sa po ka interesim, ose si është atmosfera e bizneseve, e pronareve të hoteleve ose restoranteve, për të bërë pjesë e këti projekta, për ta marrë të certifikuat aktualisht? Unë kemi kontaktet mjaftueshme me bizneset, vlen të theksojmë se bizneset duhet të shohin si përparësi këta, bizneset hotelierje, nga se të e pas parasysh se vetëm këtë vit dejnë fund 3 mujorit të 3 këti vitit, kemi rrëdhë 80.000 turistë që kanë hynë e komunën e Pejsë, në sidomos në Rugov, atëherë është shumë rëndësishme që bizneset ta kenë parasysh një certifikim të tilë. Edhe ju bëjthyre naturisht që të aplikojnë dhe certifikohen me këta nga se e kanë një përparësi shumë të fuqishme që nesër të ofrojmë turistav o të diska ma të certifikumë. Drejtor, për më interesën të Peja, e di që edhe me herët edhe ka qenë edhe projekti famë shumë Borea, që pat njës pas taj, pat pas disa të ljaxhe, po me të vërdet duke di që keni Rugovën afer, keni vende shumë atrakcionet të ndryshme. Si komunë, jep një rëndësi turizmit në përgjësi krasë këture projekteve që bashkëpunoni guidave të ndryshme, pasi që e kompa një raport që Peja është një prej vendeve që tash disa vite vizitohet më shumë dhe sidomos edhe nga turist të huaj, pasi që aja pjesë me të vërtet është e bukur, si që thamë këve. Sa i përket komunës e Pejs, komuna e Pejs e ka, apo onës i drejtoria zhvillimit ekonomik dhe turizmit, e kom pa të rëndësishme shumë dhe shumë fuqishëm, investojnë në drejtim që Peja të ketë ofertën më të mirë në rajon turistike, edhe që e ka. Kemi investu mjaftë fuqishëm në drejtim, kemi ofertë në produkte turistike, sidomos në Rugov, ku kemi ziplinin dhe 4 vje ferata. Këtë vit, eventualisht vitin tjetër, do të hapim edhe një via ferata tjetër, edhe këtë vit kemi fillu edhe zgjerimin e ofertës turistike, e cila përfshin të gjitha bjeshket që i ka Peja, tu fillu nga fshati Lubenit që i thejme, dhe të bjeshket e Podgurit në kufi me Istog. Këmë thonë, ka fillu një investimi fuqishëm, në atë drejtim që të zgjerohet oferta turistike Pejs. Vitin ashëm e kemi në projekt që në të rrinin e Podgurit, apo që i thujim ne bjeshtë e Podgurit, të zhvendosim, të ndërtojmë edhe një zipline, në mjërë që edhe ajo pjesë të filloj të gjeneroj, të vizitohet, të gjeneroj të hyra për atë komunitet dhe për vete për biznesin. Keni numra të sakt kështu të vizitorve, ndoshta, jo të sakt, po për afer të pojtëm? Në bazë të ne zakonisht e informatat apo statistikat i morim nga enti statistikat të Kosovës, dere thash edhe maheret, dere në fund të rëmujorit të vitit, të fund të rëmujorit të tretë këti vitit, kemi pas diku në rrëtë 80.000 vizitorë që kanë vizitu komunën e Pejs, tu përfshi gjitha terenet e Pejs, Rugoven, bjeshtë e Podgurit dhe gjithandej. Isha. Edhe vlen të thekë kësa i kështu se zhvillimin e turizmit Peja e ka po, apo e ka qitë në 3 nivele kemi mentu, e që është nivelli parë është turizmi malor, nivelli 2 është të turizmi ural dhe nivelli 3 kemi turizmin rural. Në nivellin e parë kemi mjaftë mirë, jemi turist, nivellin 2 kemi mirë pashtu që kemi qka të ofrojnë në qytetin Pejs, edhe tashti e kemi këthy kujt apo syt pak edhe në zhvillimin e turizmit rural, ku mendojmë që të
ofruim dhe të nxitim fshatar që të investojnë të bujtina të ndryshme, që e kemi ndu edhe në një projekt që e kemi ndu është edhe projekti turisti në shtepi, se nga se sot kemi mjaft shtepia, apo që janë pothuajse të thata, apo që jetojnë shumë pak vetë, që vjen një turist i cili donë me jetu në katun, apo në fshat atje, me familjen, edhe që kryon pak fyra për e familje. Në shvizana, të apsin, në ide shumë e mirë. Naturisht, gjdo hyrë e reflekton në aspektin ekonomik zhvillimor të Kosovës, natyrisht. Kërpika jonë është shumë e madhe që produkti dhe shërbimi i turizmit mos jetë vetëm qëndrimi i fjetja, po të jetë përjetim, të jetë ushqimi, vizitat në muze, në zejtari, edhe po ashtu pjesa malore. Njërë që nga qëndrimi një ditë, të bëhet 3 dit, 4 dit, 5 dit, edhe pra të, ne përbashkëmojnë shumë gësht me kolashinin, që të kemi ofertë për bashkët pej kolashin, njërë që të targetojnë maksimalisht turizmin evropian. Edhe kjo është përpika jonë, në vardin e kësaj, do të organizojmë 2 festivale turizmi, një në pej, një në kolashin, edhe 2 eco-trails, një nga peja në kolashin dhe dyta nga kolashinje në pej, tu i ftu pasaj edhe mësafert nga Shqipëria, nga Maqedonia, nga Greqia, Slovenia, Italia e tute. Kjo është pjesë e ndërkombëtarizimit të ofertës turistike të pesë. Kur thate zgjatja qëndrimit të turistëve në qytetin e pejë, sidomos, ne, komuna e pejës, kemi arritë që qëndrimi turistit në pejë të zgjasht 3.5 deri në 4 ditë. Në më thonë, qëndrimi dhe përderisa në terrenet tjera në Kosovë qëndron vetëm një ditë, në pejë qëndron deri në 4 ditë. Më thonë, është zgjeru ofertë atil, është e tilë ofertë, që ajë nuk mund t'i shijoj ato bukuri dhe ato... Ka nevoj për ma shumë ko. Për voj duhet pak ma shumë ko në njërë që t'i shijoj ato bukuri dhe ato ofertë që e kapi. Mirë, do doja të flisja pak për pronarët e këtyre bizneseve. A ka subvencione, a ka ndimes për ata të cilë duan të bëhen në pjesë e këtyre projekteve, a është diçka që ata duhet a marrin vetë parasysh, sa të kushtueshme pasaj janë ato transformime, për shembull, në qofse një hotel nuk është ndërtuar fillimisht për energjinë e ripërtrishme, të krijohet apo të bëhet, sepse janë të gjitha kosta. E vërtet shumë, edhe tash. Po ashtu dhe certifikimi është shumë i shtrejnë, që ne dhe të ambullojmë si projekt. Pra, subvencionohet certifikime? Mbështetit si grant, nga ana jonë, 10 në peje dhe 10 në kolashen. Ne, po ashtu si përshëndareja, veç e dini ju edhe shikust, e retikus që tashme përmbyllum projektin e granteve, 10.4 milion euro, financuar nga Ministria e Tregtisë dhe Banka Botërore, ku kam përfituar 121 biznese, në vlerën deri 90% të investimeve, dhe nga tu ka pas edhe nga sektori i turizmit dhe i shërbimeve, ku ne posunojmë që ata të valorizojnë ofertën e tyre me ulje të kostës. Ulje të kostës është edhe energjia eficiencë, që është pjesë esenciale, po ashtu edhe një nga kriteret për Ecolabels, dhe e dyta është që ne ti ndihmojmë në marketing, edhe në dizajnin produkteve të reja. Pas trenimeve që ne veç kemi fillu, nga shkurti dhe të fillojmë edhe me mentorim dhe këshillim për të krijimin e produkteve të reja, ose rrimin e të reja, në ato njësi turistike, qoftë bujtina, qoftë restorante, qoftë pikat e turizmit, ose edhe trashëgimis kulturore, njërë që ofertat jetë ndërkombëtarisht e brendume, tu shpesu që ne së përdëshojmë të i bëjmë konkurencë asë Shqipënis, asë Malitëzi, po të jemi pjesë e rutave përbashta për tregjet evropiane, pikrisht për mes PES dhe kolashinë. Kjo është një përpike që përvazhdojmë për ndryshe, edhe një informat, ne me PES, tashmë jemi në garë, sepse kemi konkuruar bashkarisht, në garën evropiane për destinacionin e ri atraktiv evropian, që është New Destination European Competition, ku përshpesojmë që edhe PEA do të rënditët lartë në këtë... Kur rëndihë rezultatet e kësaj? Maj viti ashëm. Maj viti ashëm, do t'jemi në kontakt edhe të marim. Së Realizi, keni ngritje të buqetit për turizmin, kështu dhe thamë shumë mirë që ndërshëta edhe shteti e ka një fokusim pak më të matë qëftë edhe institucioneve që janë këtu në Prishtinë, po qëftë edhe
institucioneve komunale, po them kështu, që të bëhet, duket mu nuk është vetëm kështu turizëm i thjesht, është një, po e them, një farforme me dalë në një nivel tjetër ta shohim edhe më seriozisht duke i pa dhe benefitet që vit për vit po vinë në Kosovë. Sa i përket financave po buxhetit, Komune 5 ka dhënë një pjesë të buxhetit për zhvillimet e tilla turistike, apo të produkteve turistike dhe investime në turizëm, ndërsa sa i përket nivelit qendror, për fat të keq, deri më si vet nuk kemi diçka. Sidomos nëse thojmë ka drejtimi, ka drejtoria ime, deri më si vet, që si vet e kemi një bashkëfinancim me APL-n, me Ministrinë e Ambientit për Shtetin Lokal, që deri si vet nuk ka pas diçka. Ndërsa sa i përket komunës, po kemi financat, kemi buxhet për zhvillimin e turizmit, po ashtu edhe shkojmë edhe me grupe të ndryshme apo me organizata ndryshme që hynë në bashkëfinancim për zhvillimin e turizmit në komunën 5. Duhet të përmendim, falë një jona, që projekti ynë pra financohet nga Bashkimi Evropian dhe bashkëfinancohet nga Komuna e 5, me rreth 25% të buxhetit është bashkëfinancim nga Komuna e 5, që e falënderojmë shumë. Edhe kjo është një përpjekje dhe një angazhim i komunës për mbështetur projektet e turizmit siç është ionin këtu. Cilat do të jenë benefitet në përgjithësi, ose shohim në aspektin ekonomik? Përmendet shumë që keni ide që edhe familje ndryshme, po edhe gjithë ata që kanë ide ose turizëm shtëpi, siç e përmendet. Cilat, po, turisti në shtëpi, cilat mendoni që janë benefitet kryesore, qoftë aspekti financiar, po edhe në përgjithësi këtë rast komunës 5, qoftë po flasim se po besoj që ka edhe komuna të tjera që ka edhe bukuri, po në këtë rast po flasim për pe. Para, ne me këto trenimet që kemi fillu, do të certifikohen për turizëm, rrëth 60 pjesë marës nga bizneset, nga trashëgimia kulturore dhe resortet ndryshme, akomoduse, në fushë të turizmet. E dyta, do të certifikohen me Ecolabels 10, njësi akomoduse në Peje dhe 10 në Kolashen, do të certifikohen pasaj, po ashtu 15 auditorë të rinë për Ecolabels, me certifikatë ndërkëmtare, që është një kosto shumë e madhe për Kosovë, po prej të jenë do të arri. Do të organizohen pra prap edhe festivalet turizmit, një në Pej, për mes projektit, dhe një në Kolashen, që është pjesë e angazhimit tonë të përbashkët në këtë projekt. Projektet e tjera na presin edhe vitin e ardhshëm, po besoj, kështu që ne këtu do të jemi, do t'ju mirëpresim përsëri me shumë kënaqësi në studion tonë për të shpalosur gjithçka, punë të bukur që ju bëni. Faleminderit shumë, shumë kënaqësi dhe shumë suksese. Faleminderit shumë ju për gjithçka. Do të tjetër do të shihemi në Pej. Po, dhe shumë kënaqësi, mirë se ardhi. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mirë.